أشد الجهاد جهاد الهوى وما كرم المرء إلا التقى وأخلاق ذي الفضل معروفة ببذل الجميل وكف الأذى. أشد الجهاد جهاد الهوى وما كرم المرء إلا التقى وأخلاق ذي الفضل معروفة ببذل الجميل وكف الأذى. أشد الجهاد جهاد الهوى وما كرم المرء إلا التقى ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد falënderimet dhe lavdrimet tona i takojnë vetëm Krijuesit të gjithësisë. Pasha shpëtime dhe selavatet qofshin mbi më të dashurin tonë Muhammedin alayhi salam, mbi familjen e tij, mbi shokët e tij dhe mbi gjithë ata të cilët e ndjekin rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Vëllezër musliman, njeriu kur e bën një projekt për një punë tije, padyshim se duhet për atë projekt të ketë dije. Por për të arritur atë dije, duhet lexim, duhet mësim. Dhe kur I shohim popujt që kanë përparuar, janë ngritur, kanë ecur përpara, gjithmonë duhet kthehemi te ajo se ata kanë punuar, se ata kanë lexuar, andaj kanë arrit në atë që janë, apo në ato që kanë arritur. Ne ummeti Muhammedit alayhi salatu wassalam jemi ummeti I Iqra, lexo. Por atje që është se nuk lexojmë. Pra ummeti Muhammedit alayhi salam është I ummeti I fjalës Iqra, lexo. Por nuk lexojmë. Dhe kur I shohim muslimanët se kanë ngecur, kanë mbetur mbrapa në fusha të ndryshme, duhet kthehemi direkt te kjo. Se sa neve po e mbajmë këtë fjalën Iqra. Sa po e praktikojmë këtë fjalën Iqra, lexo. Mbeten musliman mbrapa pikërisht kur e harron këtë fjalë. Pikërisht kur nuk e praktikon këtë fjalë. Sepse përndryshe kur hyjmë dhe e shohim të kalumën tonë, të ummetit Muhammedit alayhi salatu wassalam, e shohim një të kalumë shumë më të ndryshme sesa asaj çka neve po jetojmë tash. Sepse ai ummet I asaj kohe e kuptoi këtë fjalë të Allahu xhalla shanuhu Iqra, andaj edhe u mbajtën asaj. Andaj edhe përparuan, andaj edhe hecën përpara. Për momenti kur muslimanët fillon të alan, ngecën ku janë. Edhe pse neve dikur ishim mësues të njerëzimit, u bëm nxënës të tyre. Sepse lam fjalën e atë që Allahu xhalla shanuhu na mësoi Iqra lexo. Fjala kjo e zbritur mbi pejgamberin alayhi salatu wassalam. Për besu duhet lexosh. Për të kuptuar besimin, për të kuptuar ku je, duhet lexosh. Prandaj Allahu xhalla shanuhu fjalën e parë pejgamberit alayhi salam I tha Iqra, lexo. Për të punuar diçka, duhet lexosh. Andaj kjo fjalë I ka të gjitha. Ndash në çështje domethënë fetare, ndash në ato tjetër tonë kësaj bote të cilën ne jetojmë. Pra muslimanët kur e kuptuan, ishin aty në pjedestalet më të larta të shkencave të ndryshme. Ishin pishtarë të matematikës, kimisë, fizikës, gjeografisë. Ishin muslimanët ata të parë cilët kësaj shkence moderne, kësaj teknologjie që po e gëzojmë neve sot, bazat e tyre ja vunën ata. Dhe më e keqja është në një periudhë që jetuam neve, ajo komunizmit. Por pasojat e saj akoma po I vujnë. Edhe pas komunizmit, disa njerëz mendojnë se ummeti Muhammedit alayhi salatu wassalam ka ngecur mbrapa shkaku I fejes që po e mbajnë. 14 vjet komunizëm.
40 vjet e ma tepër të luftu fe. Ku na çoi ky komunizëm? Tash na erdhi demokracia. Hajde ta aprovojmë edhe demokracinë, tash edhe 40 vjet tjera. Prap pa fe. Ta shohim ku po na çon. Ta shohim ku po na çon. Një dietar musliman e ka thënë këtë fjalë. Kur perëndimi i lan kishën, perëndimi, ecën përpara. Kur muslimanët lan xhamin, lan dinin, lan fe, betën mbrapa. Islami nuk ishte pengesë që neve të ecnim përpara. Përkundrazi ishte Islami ai që na nxiti neve të ecim përpara. Sikur të ishte Islami që neve do ta linte mbrapa, atëherë fjala e parë do të ishte për ne mos lexo. E atëherë do të kishim thonë neve vetës se Islami është shkaktar, sepse fjala e parë që ka zbrit është mos lexo. Përderisa fjala e parë ka zbritur lexo, kur mos e fajso ti Islamin, po gjithmonë fajsoj veten për gjitha anglicet që ki. Neve harum ato mësime të larta të Islamit, andaj mbetën popujt e fundit, edhe pse ishim dikur të partë. Dikur ishim prijetar, e tash u bënëm që të shkojmë mas bistit dikujt. Harum, ato fjalë që Allah xhaleshanu në Kur'an, do shta i kemi lexuar ato, po pa i marrë vesh fare. Kul hal yastawi alladhina ya'lamun walladhina la ya'lamun. Thuaju, a barazon ata që din me ata që nuk din. As mjafton neve që mund ngrit, nuk mjafton me shpia jetë. Mandej, innama yakhsha Allah min ibadihi al-ulama. Dhe frikën dronë, mës tepër që e kanë Allahu xhaleshanu, janë ulemaja, dietarët. Ata janë njohësit më të mirë të Allahu xhaleshanu. Ata janë zbulusit më të mirë të shërësive të Allahu xhaleshanu. Pra dietarët, harum këto, harum edhe tjerat, që pejgamberi alayhi salatu wassalam na ofroi neve. Ajo është që thot pejgamberi alayhi salatu wassalam çështjet e dijes. Talabul ilmi faridatun ala kulli muslim. Kërkimi i dijes është obligim për çdo musliman. Është obligim. Nuk na ka dhënë pejgamberi alayhi salatu wassalam çefin ton, dëshirën tonë, që po deshen mirë ki. Vazhdo. Jo, është obligim. Edhe ymeti nëse nuk mirët me këtë obligim të madh, gjithë janë gjuna të shaqë. Mandej pejgamberi alayhi salatu wassalam na nxiste neve, edhe më tepër se kjo. Dhe na thoshte neve, ai i cili kërkon dije, që del për të kërkuar dije, me laçet i shtrin krejt e tyre. Dhe thot pejgamberi alayhi salatu wassalam, ai i cili del për të kërkuar dije, ati Allahu xhaleshanu do t'ja lezoj rrugën për në xhenet. A nuk me thonë edhe kjo? Që vetëm duke kërkuar dije, çfarë do fushë çoftë ajo? E sidomos në ato fusha ku muslimanët kanë mangësi. A nuk mjafton që neve me këtë hadith pejgamberit alayhi salatu wassalam, me një shkencë që kemi hi, me një drejtim që mi përcaktuar, ta fitojmë xhenetin? Po neve qka populli i fjallës lexojmë, për nuk lexojmë. Që kjo është i veta dhe keqja jonë. E hadithet tjera të pejgamberit alayhi salatu wassalam, e Allahu xhaleshanu po ja mëson të dërguarit ton një dua që rrallë edhe hiç duke përdorim neve këtë fardinjon tonë. Dhe gjithçka që është e insani, o Zot na jep këtë dynja. Ai pasunisë, për gjërat që jenë të prekshme. Kurse Allahu xhaleshanu pejgamberit alayhi salatu wassalam ja ka mësuar një gjë me të cilën po çse e përfiton e merr ajo tonë, i ka të gjitha durët e veta. Wa qul, dhe thuaj o Muhammed, Rabbi zidni ilma, o Zot më shto dije. O Zot më shto dije. Dhe nuk ishte vetëm kjo dua, që pejgamberi alayhi salatu wassalam
shpesh i drejtonte tek Allahu xhallal shanu. Por pejgamberi alayhi salatu wasalam kur kërkonte gjërat e dynjas, nuk e haronte edhe ahiretin. Një dua që ne dhe kënojmë çdo namaz, Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana. O Zot, na jep mira këtë dynja, mos harrojmë edhe tjetrën, në dynja tjetër. Kurse disa i kemi në Zot na jep mira vetëm këtë dynja. Ato të mira materiale. Dhe shiko, duan e pejgamberit alayhi salatu wassalam, cilin ja mësoi Allahu xhallal shanuhu, wa qur rabbi zidni ilma, dhe thuaj o Zoti im, më shto dije. Me ato i ke gjitha. Nuk e ke ato i humbet gjitha shka, i ka njeri në këtë dynja. Pra, ishim ymet dikur, kurse sot mbetëm në këtë shkallë, sa që na qajmë të tjerët. Po këthejmë të këni, në kohën tonë, to që përjetojmë, duke e lonë atë kohë, atë kalume tonë të lavdishme. Edhe pse çdo herë neve duhet të referohemi asaj, të drejtohemi asaj. Ato e kemi model. Si duhet marrim të punojmë, të lexojmë. Imam Shafiu rahimahullah, një prej imamëve të mëdhaj të këtij ummeti, i kishte orë e caktuar për secilin specializim që kishte në afko. Të hadithit, mante orë të caktuar. Kur vjen dikush në fiqh, caktuar. Në akide, besim, caktuar. Sa që të regojnë, dita e ti, ka me ndani, dita e ti, deri në gjysmë të natës, i kalonte me këto orë të saktume që i ka pas, që vini njerëzit grupe për specializunat fush, apo në këtë fush. Ndërsa për imamin tonë, imam Ebu Hanifën, të regohet se aj, namazin e sabahit, e ka falur me abdest jasis, nga lezimi që ka ban. Dhe në mejlisin e vetë kishte 14 bura, mejlisin e vetë, prej ulemave, prej djetarve, dhe nuk mirë në asë një vendim, pa u konsultu me ta, dhe nuk e shkon të një vendim, vetëm se mas 3 ditve, se mos më dështë apo vjen dikush për tyre, me diçka ndryshe. Kemi model, i kemi sahabët, cilët pejgamberi alayhi salatu wassalam, ju dha laqabe të ndryshme, novka të ndryshme, cilët e merituan dhe u dha pejgamberi alayhi salatu wassalam. Ka thënë për Abdullah ibn Mas'udin, kush dëshiron ta dëgjon Kur'anin si ka zbrit, le ta merr për këtë njeri. Ka thënë për Muadh ibn Jabelin, njëu si më i miri i halalit dhe haramit është ky. Për Muadh ibn Jabelin. Andaj çdo herë kur neve na mungojnë modelet, na mungojnë yjet, i kemi yjet e Islamit që duhet t'i drejtohemi ka ata. Por për këthejmë prapë, po thëmë torës. Sa neve me duke lezu? Ta që do flasim dhe gjëra cilat na përkasin neve direkt. 2 çështje kanë bëjnë këtu mrena të xhamis. Kish pa dalë për jashtë ama të tjerë. Një është diturin Islamit që ne marrim neve një herë në muaj. Pra do të na vjen tur për gjithve. Janë 5 dituri Islame, 5 numra që i marrim, 5 copa. Që i marrim për çdo muaj. Llogaritni tash. Sa lexojmë. Mos dalim jashtë xhamisë neve të shohim apo ti kritikojmë tjerët dhe thojmë katastrofë koka për jashtë. E na këtu subhanallahu shumë mirë. 5 dituri islame nuk shiten, ka një euro. Na i shpërndaj, nuk i marrë, është e ditëne. 5 dituri islame, i thëjmë 4 gjuma, njëm të akon mu me marrë, imamit, ata e marrë. 4 dituri islame për 4 gjuma, nuk shiten, kjo është e parë që du me folë. E dyta është arka cilën e kemi qitë, arka e pyetje dhe jashtë. Sigurisht e kemi pasajrë të jemi. Këto e më 2 gjëra tash, edhe të dituria islame, edhe të arka. Ose po i di këtë gjërat dhe s'kem nevoj për të lexu e për të pyet, ose nuk kemi të interesuar fare. Tash janë 2 gjëra. Dituria islame nuk blihet, ajo është me pare, po e zonë s'kemi. Pelon.
Por me bo pyetje është pa pare. Arka është që aty, një letër qëtë, t'vjen pare me arka me pyet hoxhën direkt, t'vjen tu, s'ka lidhje, vendos aty. Po plus ma mërë menje që është e para, se i din gjitha. As juve s'jo mërë menje. Sa asu si din gjitha. Nëse nuk shpetoj, nuk ullumtoj, edhe ato që i kam mësu i harej. Edhe ato që i kam mësu i harej. Po është tjetra. Mos interesimi, e vallaj aty, do të shikojnë vetin të korrigjojnë. Po dikush të të hoqë, tash gjërat janë ndryshu. Është interneti, është kontakti me xhallar, ndryshën për internetit, ajo kjo. Sa do tjetë kjo, një pyetje është vendos. Një pyetje është vendos aty. Sa javë është ajo ark, nuk ka kush që pyet. A vallaj dhe ju të regojmë neve, thash dëgjërat që ju na vjen turp neve, mos pori mu si imam, qysh mundet një gjemati jemi, që 11 vjetë me falë në qitu, logarit në dhe thamë, të fshinë dhe thamë. 11 vjetë falë, 11 vjetë falë në pasmeje. Për mi 5-6 tëre kemi të rejkë brejtjen, se s'bën ashtu mu falë, aja la vazhdëm, të falët para neve bjerë. Sejtë, vjen vruqu, kredi po para neve, selam është në jetë. E të selam i kamit. Selam së bëje para neve. Treti man, nërëqu para neve bjerë. Allah, ajde se ka ratë është. Sejtë, Allah, ajde se ta shush, ati u ka palu. Shka u shkipru? A përdi rëzikin asaj shka është të vepru? 3-4 herë kemi të rejkë vrejtjen. Prapë, nuk ka si. E sasën dhe tjera nuk i dim. Aj namaz, aj njëri që bjerë, shtuaj, nuk ka namaz. 11 vjetë të falet para neve, logarit në këtonë. Qa namaz i kaj? Edhe nuk pytët, nuk interesohet. Asa kemi tjerë. Na ju një shojnë vetë i dim. Me bo vaki, pak mu vënu namaz. Pak mu vënu, njëre qapë një ikën, i kretë dhe jashtë. Nuk vje mu lidhë me gjemati, se s'di mu s'ta që me vazhduhe. Asa është kjo më të më nërë mare, i pytë hoxhën. Nëse s'di me shkrujt, nëse nuk mund është me shkrujt, ose ato, 11 vjetë, pyte. Kjo është me një vetë vërtet më nërë keqë. Ne jemi një met i fjallës ikra, po nuk lezojmë. Që kjo është e keqë? Edhe senet elementare dinit nuk i dim. Wallahi ka njerëz abdes Allah, me 10 vaki i falet abdes nuk dim me marë. Nuk lezojmë, nuk pysin. Kjo është që për të regojmë gjendjën tonë, me të vërtit më tarë keqë. Atëre duhet t'i qenë sytë. Të lezojmë, të pysin. Nuk është gjithë shka që lezojmë neve e marim vesh e kuptojmë. Para me ndoni njoni, vetëm që për lezojmë librën e ti, po me abdes, edhe këty librën e ka lezua, ku dim ku ka lezuna? Pika të ujtë nëse të binë trup, edhe këto keni me një. Pika të ujtë nëse të binë trup, ti duhet ti ndrosh të esha krejtë. Ato të kanë qenë pika të urinës, ku i ka marrë ato? Zdi sa vjetë, abdes po merë, ato pika të abdesi që binë trup, po shko pinë ndrosh të esha. Zdi sa vjetë. Ka lezu, shumë pësot, po s'ka pyt, nuk është sharu. Edhe dole pejgamberit Alehi Sallatu Veselam, kishte rastet të tilla, ishte Ammar ibn Yasir, një pishok të pejgamberit Alehi Sallatu Veselam, me një betejë, me një luftë kishte shkuar. Ku ishte zgjuar sa vaj shkuar, gjynup i papastër. Edhe gjynupi tash po e lidhin neve. Plotri nuk e di se çka është mu pastru. Neve na mungojnë gjërat elementare. Por kur ishte në atë vend nuk kishte ujë. Andaj u duk me marrë tejmum. E mendja ti ka thonë, kur nuk ke ujë, du me marrë tejmum. E abdesin dhe se vecon tejmumi, i mshosh dhejët për toke, ftyrës, edhe durve, edhe u kry. E ka thonë abdesin që shtu zavendësohet, me tejmum. Po me marrë gusën qysh, ka shku ka desh krejtë. Edhe o shtërin për dhejëve dhe për shkaravitit. Gjatë dhe të majtë. Edhe mos e ka bo këtë punë, shkon të pejgamberi Alehi Sallatu Veselam, edhe e thët, e sa vërsova gusnin, qështu? Thët pejgamberi Alehi Sallatu Veselam, të ka mjaftu ty, ti mshosh dhejët. Me dorë, ftyrës, edhe njerë dhejët. Dorës djatë, majtë, kash. Ajo që ka të vërsova abdesin, e sa vërsova edhe gusnin. Oshtë njetë. Në kone pejgamberit Alehi Sallatu Veselam, këshin gjodë gjëra që është pa dije. I kanë dhënë fetva, i kanë dhënë përgjigje, hajtë, të mendu se vajtë i kam supi islamit.
Edhe çka ka ndodhur? Një prej shokëve të pejgamberit sa mosh plagos. Në kohë. Edhe aja zhun në mëngjes, në beti, po zhu, gjynë i papastër. Edhe po i prej shokëve të vetë çka me ba, me marrë temën, me dhejnë, jo i kanë thonë, paqare mulati duhet. Edhe i kanë ata. Në që është la, ujnë trupi këtej krevit, të poshtë, ujnë kokë, infektohet, vdes, shkojnë të pejgamberi a.s. Edhe i tregoj se filani qështu, ka pyet, po na i thamë, ti duhet mu la paqare. Edhe e nëtën, thot pejgamberi a.s. dëgjën rrezikin e kësaj. E kanë mytë vallahi, Allah i ngët ata. Kjo është e ranë pejgamberi a.s. me apo t'i kuj. Innama shifa'u al-'ayni as-su'al. Shërimi vjen të pyet. Ilashi vjen të pyet. Shumë se na ikin përpara. Prandaj neve në fund po e mbyllim, janë 4 njerëz rrugët cilat ata nuk sojnë kur. Me ndjemame. E kemi edhe ato një. E mërmenja se krejti dy, edhe thot, unë është me dy të hoqën, ato, ja, mërë. Qashtu vdes? E vdes qashtu. I turshmi, të jarë marë, ja, qysh me pyt, jo po ngushtona, jo edhe e kur s'ka në mësu. Tjetëri është që nuk ka nevoj, e shëvetin që shumë ka mëri. Ka rritë shumë. Ka mëri shumë, a i thë. Edhe një që nuk e ka gajle. Asë interesant kur që ishtë në dynjë, rrashtë dynjëja. Prandaj lusim Allah Gjellëshanu, në bëj për atyre cilët lexojmë, sepse jemi ummeti i leximit. Jemi i fjalës e tij. Andaj ti kthehemi leximit në dinin tonë, po edhe në dynjan tonë. Ne muslimanët, alhamdulillah, kur shkojmë te dynja shkojmë paralel. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana. Po zot dhet mira te dynja edhe në ahiret. Ne kemi të dyat. Ne nuk kemi ummet që i shohim njënës e lëm tjetër. Ne nuk kemi dërvish veç ka ahireti shkojmë. Por nuk kemi as dynjas, që vetëm dynjat këshyrim. Ne kemi të dyat. Zot na jep të dyat. Dynja e në ahiret. Andaj, pa lexim, do ta humbim edhe dynjan edhe ahiretin. Prandaj lutim Allah Gjellëshanu të na bëjë për atyre të cilët i dëgjojnë fjalët dhe ndjekim ato më të mirat. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu ghafurur rahim.